Qeveria re nuk do të ketë më një ministri për diasporën, Edi Rama nuk dha asnjë shpjegim për këtë vendim, duke dhënë një tjetër sinjal se vota e emigrantëve, premtimi i tij disa vjeçar, nuk është më një prioritet. Bashkë me ta largohet ministër edhe Pandeli Majko. Lëvizja Socialiste për Integrim del kundër aleatëve demokrat, Vasili deklaron në një intervist për ABC, se opozita nuk duhet të ullet në trujez me socialistët për të ndryshuar reformat e kërkuara nga Basha. Konfirmon se nuk do të ketë njëtin aksion politik në parlament me partin demokratike. ABC siguron vitmen e tentativës a ratisjes nga burgu të Arber Çekaj dhe Fatmir Pjetrit. Liria e tyre ka zgjatur vetëm 7 sekonda. Planin e tyre ja kanë prishur 2 efektiv të cilët rastësisht undeshen me ta në shkallët e burgut. Para ratisjen e tyre janë disa efektiv të burgut. Kryeministri Edi Rama premtoi rritje pagash për trupën e emergjencave civile, me qetësimin e situatës nga zjarret, shefi i qeverisë i mblodhi në bazën e Farkës. Foli me gjuta ashpër ndaj zjarrvënësve dhe i kërkoi gjykatësve t'i kalbi në burg duke i cilësuar si barbarë.